Porque não sabe para se mirar nesse vídeo desta minha canção nessa série. Leve, que vídeo? Que chama de um milhão para o que o vídeo hoje para o dia. Repere que leve hoje, te repere i dyti më i preferuar në stradën shqiptare, është se i pari është Unikatili, i dyti është Klevi Serbiano ose Masoni. E thotë edhe ai vetëm në intervistë. Identiteti nga sot Klevi Masoni. Kështu që më thonë më lej, gjithçka është parodi. Edhe i kisha dy kepi me postu kanë histori në Instagram me këtë hashtagin këtu ku jeni te po. Hashtag Free Klevi Masoni. Kështu që like, subscribe, shkoj me intro në video. Më shumë se vjen nga Ops TV. O jam ose sot janë këtu në video tjetër. Për të parë se mirë nis videos e di se sa mos harani me po subscribe channelin për më bukur se vam shamulli. Edhe follow Instagram Hamza Vitiçi 5, Hamza Ndërlan Ops TV, Ways Ndërlan Vitiçi 7. Linka të këtij TV keni poshtë në description. Okej, çka kjo video? Na shtaj keni po për thumbnailit, edhe për titullit, po edhe për community që ju kom vetë juve në YouTube, e cila është kjo? Sa doni me imitu Klevi Serbianon ose Masonin, sa i vete thot freestyle, identiteti nga sot, Klevi o Masoni, së që e shini Klevi Serbianon, Klopa Masoni. Kështu që keni votu për po shumin sa juve, vështë i pakis, dhe hejtera, shka e kanë hejt, Klevion, kam votu për jo, edhe pse është Klevi o reperi jemi dyti preferumi në esodën shqipto, për është që si por jo Unikatili, Reveli, Viktori. Kështë që më thamë le, që kjo video e ardhë, gjinë rimët janë kry, kjo veç intro, edhe dojnë me bo intro njashtë, për arsye se ko deal, dal pak që në endam se deali në të mbje pak në ftyrë, në të mëzije. Kështë që më thamë le, e këmë në tu, ishë një skena në vazhdim, like, subscribe, share në video në këtëmi back në përfundim. E shep të Allah, se shep më. Koj leva të restetën parfumin kanë durat nga qerosi. Si ko kalon në Kosovë? Mirë, pra, më pritën mirë. Isha dhe të meritori një intervist dhe atë pepres që të vikë tu. Dhe pak par isha me Getinjon dhe vlajin e vogël, Mozikun. Dhe kam mendje që të ardhmën të blenj shtëpi këtu, që jo të visi emigrant, po të visi kango. Në gjujtën ca grushta, po do jo vë gjova, budal. Ty krajsh do të vë gjovën 50.000 euro, kupto ti? Kurse ti dull nuk do të vë gjovë, se s'kam përshka të vë gjovë, se je më fukaraj. Nga këta, pranda edhe i këti. Shpërndane live-in, se jam këtu me vlajnë Aleksit dhe ka ble atë Mercedes-in atje. Kush ka akses rekordit, ta bëj rekord këtë dhe t'ja dërgoj Aleksit. Se ki dështë t'i bëj surprise, jo, jem t'i tregoj për koktate. Në orën 9, Aleksi ka lojën, kurse ki në orën 9 pa 5, dhe i vëj fjake në kukës. Që t'i tregoj një dhe se s'na hapë lekë, se gango ki. Kjo është gango. Klepto. Klepto. E njëti këtë diamantin nga Ferizaj. Kjo më diamanti blu, aje zhullatë, diamanti, cilën e di edhe FBI, Amerika. Po aje ka dali ri, ha? Kozakun e shikojnë të varfërit, ekonomikisht. Kurse mua më shikojnë ato që kam para, kupto apo s'kupto ti. Tani dojë të regoj se që kam shkru te burgu. Vizita surpriza. Qunat i kam gjujtësa. Probleme me nojzin. Belon. Buza. Shih që apo thut ti. Paketoj tri tolla. Loredanën futen shpi. Po Moziku kishte nuse.
Levjo Serbiano, intuitiv. Levjo Serbiano, pusho, pusho, pusho dhe ti mos lyj vend, mos t'ka bicikleti. Po, dhe më thonë dhe, e po videon, i po skenat, shpesoj që ka pëlqy, edhe dhe më thonë, nuk kam kur gjo kundra Klevjos, e shëta që dhe në intro është reper jemi preferumi, i dyti preferumi në estradën shqiptare, edhe kush ka mundësi, kush indik videot e mi, edhe kush e do, Klevjon e ta përdoj këtë hashtag në përstori të vejta në Instagram, hashtag free Klevjon, edhe je. Përëndërit që keni këshu videon të infon, mësë haron me bo like, share, subscribe, shimin në videon tjetër, peace out.